Shkojmë në Turqi në një lidhje Skype me mesfushorin Eduard Roca. Eduard, përshëndetje. Përshëndetje. Një performancë mjaft e mirë në ligën e parë për Istanbul Spor, shënon 2 gola, asistonte goli i tretë, por në fund nuk arrin që skuadra të marrë 3 pikët. Ju vjen keq që nuk arrini të merrni fitore? Do ishte shumë e rëndësishme për rrethurinë në kampionat. Sigurisht që në vjen shumë keq, sepse kur je në avantazhin e 3 golave, mendon si kur ndeshja është mbyllur dhe ke marrë fitoren, por një moment që u mbet për qëndrimi, futbolli të jep këto mësime, sepse i tillë është. Kështu që në këtë ndeshje nuk mund të mendoj gjë tjetër, vetë se duhet të marrësh mësime dhe shpresoj që ta kemi marrë mësimin e kësaj ndeshje. Çfarë shkruajnë mediat në Turqi? Ke pasur një paraqitje mjaft mirë në fazën e parë të kampionatit, 4 gola, 5 asiste, i performancë realisht nivelit lartë. E kishit imaginuar një fillim të tillë? Jo, me të ndrejnë atë vetë nuk e pyesja një fillim të tillë, sepse duke e parë dhe nivelin dhe vështirësinë që ka ky kampionat, edhe vetë nuk e kisha parashikuar diçka të tillë, por fatmirësisht gjë ka shkuar mirë deri tani. Kam për paraqitje shumë mira. Ndërsa për sa i përket medjave që shkruajnë, nuk është se kuptojmë shumë dhe nuk i dim akoma kush janë këto burime zyrtare dhe këto mediat siç ishin mësuar në Shqipëri. Megjithatë, Roca komentohet shpesh edhe Roka tani. Si ju pëlqen më tepër? Po, kanë pak vështirë që ta shprehin Roca edhe tani e kanë rënë me atë duke e thënë Roka, kështu që në fillim këmbulla që ta thoni Roca, por atë kishin vështirë ta shprehin, kështu që nuk ka problem. Mbase më mirë Roka se po shnon më shumë. Po, duke e parë, po, më mirë kështu. Duke qenë se e ambientuar mirë, ke pasur vlerësime edhe nga mediat në Turqi. Ke pasur kontakte me klube të tjera ndoshta nga vendi i parë në ligën e parë turke, por edhe nga Superliga. Sigurisht ajo është ëndra e madhe, besoj që katapultimi. Atë me kontakte drejt për drejt personalisht nuk është se kam pasur, por duke folur me zyrtar klubit dhe me presidentin kryesisht, kanë thënë që shumë telefonata i kanë bërë, shumë janë interesuar pranë ti që për mua personalisht dhe shpresojmë që në fundin e këtij viti më shumë shpresoj që të gjetemi me Istanbul Sport në Super League, pastaj edhe nëse kjo nuk është e mundur, në fund të këtij viti besoj nëse vazhdojmë me këto ritme, besoj dhe shpresoj që mund të kemi një transferim të mundshëm. Tani na jep në një lajm kush është klubi që ka insistuar më shumë të paktën deri në këtë fazë pasi merkato po troket. Atëherë nuk është se mund t'jap emra tash emra konkret, sepse merkato po troket, por jo për mua, sepse unë kam bërë një transferim këtë periudhë dhe nuk mund të ndroj 3 ekipe për anë viti, kështu që transferimi mund që për mua do jetë në merkatën e janarit, në merkatën e verës, sepse përsa i përket janarit, unë nuk mund bëj asnjë lëvizje. Do ke ndonjë shqiptar tjetër që do t'i bashkohet Istanbul Spor apo ligës së parë turke, pasi gjatë verës, në merkatën e verës janë larguar disa futbollistë që kanë patur paraqitje të mira në kampionatin shqiptar. Po, do ketë shqiptar që do i bashkohet Istanbul Sporit, por nuk dua që ta prezantoj unë tani, më mirë po e lej atij vetë që të prezantohet. Po, megjithatë një lajm do e donim në fakt nga cila skuadër është futbollisti që do i bashkohet një tjetër shok më tepër. Pas edhe Abazajt. Po, më mirë po ju alë surprizë, vetëm më mirë kështu. Ndërkohë sa i përket Abazaj, ndryshe nga ju ka pasur një moment vështirë, ishte titullar, por nuk po arrin të japi atë shkëlqimin dhe atë që pritet nga ai. Ju që jeni dhe shok, si e komentoni këtë situatë? Nuk është se ka pasur një moment vështirë, Abazaj ka bërë ndeshje shumë mirë, në nivel i kozat lartë, ndeshje dhe njëzë shumë bukur. Ka pasur një problem vogël me gjuhën, një dëmtim vogël cilën ja ka ullu pak, dhe me thënë, performansën e ti, por nuk është se është duke e vuetër për kundërti, kemi bërë ndeshje shumë mirë, besoj se jemi shumë mirë dhe shpresoj që deri në fund të sezonit arrijmë objektivat që kemi si personalisht si dhe klubit. Kombëtarja ka mbështypje mbetet ëndra e madhe. E prisni një ftesë, çfarë prisni më tepër?
Është e vërtet që mbetet një dëshire ime, një ëndër ime, dhe në qoftë se do vazhdojmë me këto performanca dhe me këto ritme, besoj që në grumbullimet e radhës mund ta kem dhe vërtet, nuk e di. Por aktualisht deri në këtë moment nuk kam kontakte dhe asnjëri nuk më ka thënë asgjë. Çfarë duhet bënim shumë? Liga e parë turke, paraqitje të mira, titullar, gola, asist. Mundoj që të bëj maksimumin në çdo moment, si në cilës të vitet të jetë ndeshje. Pastaj mbetë atyre të vlerësojnë që jam i vlefshëm për ato apo jo. Duart, kemi mbritur në fund të intervistës, të falenderoj dhe të uroj shumë suksese me Istanbul Spor. Falenderoj dhe juve, dhe një sekundë mos e mbyll. Po? Do të prezentohesh. Nuk do që të prezentohet lejtari i që u fashë. Po, mund të prezentojmë dhe ishte shumë bukur, ti mund të kthesh kamerën dhe bëjmë një surprizë. Kjo dhe ishte... E pyeta në që se do të prezentohet nuk do, kështë që të mbejë surprizë. Kjo dhe ishte me bubra, nëse do e kishim një prezentim shumë direkt, live për shikusit e Ora News dhe Sport Magazine. Për emisionin të e do ishte shumë e bukur, por nuk do. Okej, suksese, falinderit. Falinderit.